Në bashkinë me Mali ajo është drejt përfundimit projekti për ndërtimin e shëtitores pranë lumit Vjosa. Kryetari i bashkisë me Mali, Albert Malaj, u shpreh se ky investim vjen në kuadër të programit të rjetëzimit dhe zhvillimit urban, që parashikon të sjellë një unaz, një herazi edhe një park çlodhës për komunitetin, ndërsa një hapësirë veçantë sipas tij do të krijohet edhe për ngritjen e bizneseve pranë shëtitores. Kemi filluar ndërtimin e një shëtitore për gjatë gjithë hyrjes së qytetit, ku është dhe ura e vjetër. Shëtitoria e gjatë është rreth 3 kilometra. Këtë do të bëhet me një gjerësi 4 metra katror. Kuptohet, do të shoqërohet me ndriçim, me gjelbrim, me stola, me çdo gjë të mundshme. Paralelisht me punimet për përfundimin e shëtitores, kreu i kësaj bashkie, Albert Malaj, bën me dije se po punohet edhe për çeljen e një infopointi për të qenë në shërbim të turistëve. Kemi menduar që të vendosim dhe infopointin e parë, nga ku ne jemi duke përfunduar dhe të gjithë paketën turistike, si në Shqip dhe në Anglisht, ku të gjithë vizitorët vendas dhe të huaj do të marrin informacionet kryesore për sa i përket vendeve që ata do të vizitojnë në bashkinë e Memalijaj. Shëtitoria e re në qytetin e Memalijaj pritet të vihet në shërbim të qytetarëve gjatë këtij sezoni veror.